Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në mbledhjen e 6 të Këshillit Ministror për Integrim ka thënë se Kosova është e gatshme për statusin e vendit kandidat dhe për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Kurti tha se anëtarësimi në Bashkimin Evropian duhet të jetë i bazuar në meritokraci. Dua të theksoj tre elemente. Para pas një dekade stagnimi, zgjerimi i Bashkimit Evropian është rikthyer në agjend. Agresioni i Rusisë ndaj Ukrainës ka rikthyer mundësinë e zgjerimit të Bashkimit Evropian jo vetëm si zonë prosperitetit socioekonomik, por dhe si zonë paqes dhe sigurisë. Në dhjetor 2023, samiti i Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor rikonfirmoi të ardhmen e rajonit në Bashkimin Evropian. Me 15 dhjetor 2022, në Prag të Republikës Çeke, e cila po e mban presidencën aso kohë, ne dorëzuam aplikacionin për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Besojmë se anëtarësimi në Bashkimin Evropian duhet të jetë i bazuar në meritokraci. Si demokracia më e avancuar në rajon, ne jemi të gatshëm të përgjigjemi mira pyetjeve teknike që vijnë nga Këshilli i Evropës. Krahasuar me rajonin, Kosova është jo vetëm e gatshme për statusin e vendit kandidat, por edhe për të hapur negociatat me kapitujt e shumë të drejtë anëtarësimit. Anëtarësimi në Bashkimin Evropian është zgjedhje strategjike, ne kemi bërë këtë zgjedhje. Mobilizimi për ta kapur hapin në procesin e integrimit evropian pas stagnimit disa vjeçar ka bërë që shumë reforma e ligjit të kalojnë, tha Kurti. Po kështu Kurti ka bërë thirrje për heqjen e masave ndëshkuese të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. Kryeministri ka thënë se Kosova ka përmbushur të gjitha kërkesat e Bashkimit Evropian për heqjen e këtyre masave.